është situata e kësaj përballje të kësaj natyre në Amerikë, ku luhet për çdo vot. Pra gara është kaq shumë e ngushta që çdo vot vlen. Si pasqyrohet kjo atje? Shiko, unë ndodhem në Michigan për 3 ditësh. Për hir të vërtetës, ajo që kanë bënë re është një interes i jashtëzakonshëm i votuesve amerikan për të marrë pjesë në votim. Sot janë hapur qendrat e votimit në orën 7 të paradites. Dhe si asnjëherë më parë, duke marrë parasysh vitin 2016 dhe vitin 2020, rezulton që votuesit kanë qenë në radhë para qendrave të votimit për të marrë pjesë në votim. Nga të gjithë treguesit e deri tanishëm, mendohet që këto do të jenë zgjedhjet me pjesëmarrjen më të lartë në historinë e zgjedhjeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe për hir të vërtetës ka patur, janë raportuar pak më parë dy arrestime në shtetin e Michiganit, të dy individëve të cilët kishin shprehur, kanë folur me hate speech, me gjuhë urrëtie dhe kanë shprehur, kanë qenë kërcënues në deklaratat e tyre në rrjetet sociale në raport me presidentin Trump. Po. Dhe janë vënë në pranga para pak orësh. Por për hir të vërtetës është një situatë krejt e qetë. Unë kam qenë gjatë gjithë ditës në lëvizje në qytetet ndryshme të Michiganit, në zonat ndryshme të Michiganit. E kuptoj. Rezulton që është krejt një situatë normale dhe sigurisht të dyja kampet janë të mobilizuara për të nxjerrë mbështetjes së tyre në votim. Si është në krahasim me fushatat tona, Belin? Po s'mund të krahasohen në fushatat tona, se në fushatat tona ka patronazhist, ka blerje vote, ka intimidim të administratës publike, ka presion me heqje nga puna nëse nuk voton për makinerinë në shtet. Është krejt një klim tjetër. Domethënë në Shqipëri ke epokën e gurit në cilën zhvillohen zgjedhjet. Dhe po flet për demokracinë më funksionale në botë, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që sigurisht janë dy shembuj krejt kundërt me njëri tjetrin. Këtu me të vërtet ka patur, mund të jenë zgjedhjet më polarizuara. Në vërtet. Mund të jenë zgjedhjet më konfliktuale dhe me akuzat më të drejtpërdrejta të kandidatëve me njëri tjetrin, por prapë mbeten brenda konturave të etikës krejt normale të komunikimit edhe të akuzave politike. Pra nuk ndodh absolutisht ajo që ndodh me Shqipërinë ku blihet vota 50 euro, 100 euro apo 200 euro apo kërcënohesh me. Po disa po më the, shikoj. Heqin nga puna. Më the që u arrestuan dy njerëz te për gjuhë urrëtie. Tani gjuha e urrëties këtu te ne nuk ka. Po në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale, po këtu nuk ka ngjyrë në parlament, në rrjetet sociale, në studio televizive. Do të thënë gjuha e urrëties është norm këtu te ne. Tutë ne ka edhe goditje. Është krejt normale. Si madje je i dobët, madje konsiderohesh budalla nëse je njëri me etikë dhe nëse je njëri me komunikim krejt normal. Konsiderohesh i dobët. E qartë. Kur je atje dhe shikon që gjuha e urrëties dënohet dhe të gjithë palët luajnë që Trumpi dhe mbështetësit e tij shikojnë si ekstremist. Nuk ka parë ndonjëherë Amerika kaq lojtar edhe agresiv, edhe të fortë dhe përsëri janë brenda etikës. Dhe vjen këtu dhe dëgjon një gjuhë urrëtie të shumanshme, nuk po them. Demokrat, socialist, të tërë, nuk e di pse tokzoheni në të njëjtën notë dhe aty ju nuk ndajeni më dot nga gjuha e urrëties. Si bëhet të ndryshoj kjo? Shkëlqen kryeministri që shpreh që amerikanët kanë sjell nocrokun në Shqipëri dhe kam takuar dhe shqiptarë që më kanë pyetur se kush është nocroku që ka sjell Edi Rama që kanë sjell amerikanët në Shqipëri dhe i kam thënë pyesin kryeministrin, t'ja u sqaroj se kush është. Edhe Berisha kur ka qenë kryeminist ka pasur gjunë e tij, të mos ndalemi vetëm te Rama. Rama, dakord, ka 10 vitet e fundit. Patjetër. Pa tjetër, por ju ftoj të më thoni gjuhën e Berishës dhe të krahasoni komunikimin e Berishës dhe etiketimin e Berishës të aleatëve strategjike dhe partnerëve amerikanë në raport me ato që po thot Rama. Unë po ju marr një shembull para pak ditëve. Jeni e lutur të më thoni shembullin analog të kryeministrit Berisha kur ka qenë se çfarë ka thënë ai për partnerët amerikanë, por që Edi Rama u shpreh para pak ditësh që amerikanët kanë sjellë nocrokun në Shqipëri. Dhe që qytetarët pyesin se kush është nocroku, tash ky është fakt. E qartë, mirë, mos ta çojmë. Shiko, se jetë në Amerikë, të flasim për Amerikën, po të flasim për zgjedhjet në Amerikë. Jo, dhe për Amerikanët folja, prandaj, për Amerikanët folja. Po përsëri e ktheve në tëndën, dëgjot, kur mendohet se mund dalin rezultatet në Michigan?